edhe më kur problem s'kam me vjerë ri. I kam raportet shumë të mira. Bilem, me më po vjerë që jam qunë non qërtën, se po që është ka qërët në qytet jem, s'ki me bokur zha, për jashtë qëzoj shpije. Për shëndetje për të gjithë ju, jeni një faqe shumë e qëllume. Deshna me ndoj historinë time mirë po anonim. Edhe pse kej që aku me folë është vetëm fjallë të mira. Jam e martuar që disa muaj, jam e vjerrim burin dhe një kunat. Unë kam shumë respekt për këtë familje janë super të mirë, e posaçërish vjerri. Kej që aku du me thonë është se nuk jetoj strikt as pak edhe pse jam nuse. Për shambull zhuam kur du e si vjen mërzi e asë në konsiderim nuk vjen ajo gjë. Dal kur du e kthejna kur du, kur njët nuk ja shoqjerën kërkujt. Edhe pse po i shoh disa histori këto, unë se di ku është problemi, te vjerrat atë rejat. Unë për veti s'kam kur farë pengese, as pej burrit e as pej dyne. Edhe pse në fillim një motor e burrit bi që është, pa tentu me u përzin disa gjona po e kom qit në binar, me disa fjallë. Unë kam burr, kur burrit tam nuk i pengon kjo se kjo nuk mundi me ndiku në atë aspekt e kun. Tek e fundit ju e një bia e rëni si bia. Edhe burri ka thonë, unë grumë për veti e kam marë, budolë, si jam e një qëfar gruje kam, ti s'ki nevoj mu përzi. Edhe mo kur problem s'ka me vjerri, i kam raportet shumë mira. Bilem, me mpo vjerri që jam qunë non qërtën, se po që është ka qërët në qytet jem, s'ki me bokur zha, për jashtë qëzoj shpije. A më dhuni respektoj shumë ju rigati për gjitha. Pi kafe shumë, e sahër pisha kafe unja që qa vjerrit kafe në dërisonit dhe të në tha, që ka jam? Mos ma merë për të keq, po mos në qitë kafe në stop se unë nuk udhëj mi pi stopin ti. Edhe tash e vez gjithë, sahër pi kafe unë kur i pijet më thot, po kur si pijet, dhe të mos ma qitë. Me motër të burit në shpesh që është i kam raportet si me motër tem. Kur nuk ullet me Milan punë të mu, po deri t'i krymë bashkë. Kur qes kafe unë i qes kush dënë, kur qet kafe ajo i qet kur dënë, edhe më thirë hajde pimë. Po dalë prap të vjerë, si u pata martune, si nuse i mora mishtjant maqin ma zbukës direkt, e vjerë i bashkë të ma bolë lejnu se këto dilë thëzën i cigare. Se kur është Ramazan vjerën që të thërmë të gjithë që ka jam dilë pje cigaren se kur kështë i merë këto. E po du me thonë që kur të prinë mirë s'ma mërë menja që dhe nuse të munën me kondë këshia. Se unë e martu me jëmë dolë masiftari me shoqe e sene edhe nuk këm pasë kur farë pengese. Buri lejen ma ka marë vetë, vëziti bile edhe për punë së më pengën. Po tjetër që jetojmë që jetojmë e s'ko punë këto, a më burin si dhe mos e kam kratë djathë. Kur përsen s'ma prish, se normal edhe unë i rigati shumë. Edhe kur du me dolë më thotë mos më thënë telefon kur dilë dhe delë, s'ki nevoj më marë me telefon kur dush dhe. Ka ndodhë në kamion kam të dolë në qytet vjerë të u krype i qytetit jemi taku. Qika jam që të do parën se a ki a s'ki. E normal unë e pare kam veç kujdesi dhe respekti një nusje i mjaftojnë. Po e them prap, kur qëllën i familje si kjo që edhe tanë shëshni a që ditën që shtë ka ndryshu jetë aty, dali me ty, sa hërdojmë edhe kur s'na thuj jo. Por që ata edhe ju rigati shumë se kanë qef veç për para më mqu, jo më mshkel e jo më nënshmu. Kështu që prit një mirë nusët, kus ma më menja që dhe nusja mundet me kone keqe, për dhe nusët duhet një adit rendin mi respektuemi ju nejt gati sot munën. Edhe me pas një jetë ljumë tërme të gjithë, qysh edhe unë e kom tashtë, mu qunë 12 më thojmë se ka qëherët, flej për shosit s'ki që ka bënë. Unë ka që pota, ju përshëndes e ka lofë shimirë.